Temë e bisedës së parë do të jetë shëndeti mendor, do të flasim për përjetimin e ankthit, stresit, depresionit, çfarë shkakton, sa janë të shpeshta në fakt sëmundjet e shëndetit mendor, sepse nëse janë të vërteta atë sa flitet këto kohë të fundit, atëherë numri do të duhej të ishte shqetësues. Për diskutu për shëndetin mendor, ne kemi ftuar neuropsikiatrin Dr. Sani Recepi. Mirë mëngjesi, mirë se erdhët. Mirë mëngjesi, mirë se ju gjeta dhe faleminderit për hapësirën mediale që po i kushtoni shëndetit mendor që është shumë e rëndësishme për popullatën tonë këtë kohë. Doktor, me datën 10 është dita ndërkombëtare e shëndetit mendor, por që ne me qenë se kemi të dielën kështu me këshilla mjekësore, dy ditë më herët po e shënojmë. Së është me rëndësi është i tërë muaj që në fakt i çdo është të jetë një muaj për promovimin e shëndetit mendor në përgjithësi dhe vetëdijsimin për nevojën për të kërkuar një ndihmë profesionale sa i përket shëndetit mendor. No. Gjatë datave të rëndësishme apo muajve, siç është caktuar për shembull muaji roz ku bëhet vazhdimisht thirrje për kontrolle të shtuar, do duhej që diskutojmë më shumë për shëndetin mendor, të kishte ndoshta më shumë fushata vetëdijsuese për rëndësinë e shëndetit mendor, për trajtimin me kohë të shëndetit mendor. Pa tjetër ka nevoj për ma te për hapsir që do t'i kushtohet shëndetit mendor, por parimisht jo kunder fushatave, se fushata është një stuhi, edhe ato që ka ka para veti, ato e shtyt. Shëndetit mendor është diçka që duhet me umarë dhe me mendu për te gjatë tër kohës, gjatë tër vitit, jo vetëm një muaj, jo vetëm java e shëndetit mendor, apo dite e shëndetit mendor, se është pjesë shumë e rëndësishme e mirëqenjes tonë, se nuk ka shëndet të plot pa shëndet mendor. Edhe gjithmonë e mbajnë një ekuilibër, një baraspesh mes shëndetit fizik dhe shëndetit mendor. Cëlla do prej tyre nuk është të mbaraspesh, atëherë ne do të ballafaqohemi me probleme të ndryshme të mirëqenjes tonë. Pra, gjithçka varet nga shëndeti mendor. Pjesa krejt qenje, jo, po. Më të njohura si probleme më të shpeshta, mund të llogarisim që është stresi, depresioni, ankthi? Është pak një problem për shkak se në terminologjinë e përgjithshme i përdorim shumë shpesh këto gjendje. Mësëm këto qregullime. Por në fakt, një sasi e stresit është shumë e nevojshme për funksionimin tonë, për shkak se na përgatit për një veprim të caktuar. Ankthi na bën që të jemi të kujdesshëm për veprimet tona, për të ardhmen. Edhe është i domosdoshëm për funksionimin tonë. Mirpo, në momentin kur niveli i stresit apo i ankthit është i lartë deri në atë nivel që na bën jo funksional, qoftë në mjedisin social, në familje, apo në punë, atëherë kjo është një alarm që kemë nevoj për një ndihmë profesionale sa i përket profesionistëve të shëndetit mendore dhe për fatë mirë tash numri tyre është shumë më i madh se që ka qenë me një herë në bastu. Po, mirë, po, me qenë se një doze vogël edhe stresit edhe ankthit është e nevojshme për një funksionim më të mirë, kur ne mund ta vrejmë që është kaluar ai kufiri i dozës normale, kur ne duhet të kërkojmë ndihmën e profesionistëve. A flasim pak për simptomat, pastaj këtu po besoj që ndërlidhet pastaj edhe ky kufiri mes normales edhe kur duhet të kërkojmë një ndihmë profesionale. Si indikatori i parë është gjumi. Rregullimi i gjumit është diçka që na tregon se diçka nuk është në rregull me ne. Në momentin kur niveli i stresit është më i lartë, atëherë na pengon në funksionimin tonë. Thjesht nuk mundemi me marrë vendime edhe për me vepru. Apo, kur niveli i ankthit është më i lartë,
është zakonisht një frikë për të ardhmen. Edhe filloj me humbë vetbesimi, se tërpunë është rrëth vetbesimi. Edhe kur e humbim vetbesimin për veprim, atëherë veç është shenjë se kem nevoj për një. Por shumë shpesh i përdorim terminet stresi, ankthi, depresioni, jo rallë herjon edhe pa vend. Se është plotësisht normalisht gjatë jetës tonë me kaluna për krizat të ndryshme emocionale. Unë e zakonisht di me i qujtë ato si kriza zhvillimore. Në periudhë e saktume të jetës, ne balafaqohemi me krizat të ndryshme. Shpesh herë me rritjen e moshës tonë, normalisht që rritet edhe niveli i përgjegjësive dhe e pritjeve të tjerëve prej neve. Edhe kur fillojmë, kur na mungon vetbesimi, atëherë fillojmë me u balafaqohemi me këto probleme. Se atëherë edhe e vlerësojmë vetën më pak. Edhe kjo na pengon në veprimet tona të përditshme. Po, sa trajtuan me kohë këto shqetësime rreth shëndetit mendor, qoftë stresi apo përjetimi i anë? Ky është një problem për shkak të vetë kulturës edhe traditës tonë. Ne jemi një kulturë që mundemi me i përgoju plot tjerë. Por shumë pak jemi guxim të flasim për emocionet tona, për ndjenjat tona. Edhe zakonisht me paraqitjen e problemeve të para, ne jemi të prirur me neglizhu. E shohim më vonë, e bëjmë më vonë, më kalon. Edhe kjo është njësoj sikur se të jesh në një pus edhe shavon më thar. Sa më vonë e kërkon atë guximin, aq më vështirë do të jetë me dalë prej atij pusi. Edhe kjo është ajo që nuk e kem një kufi të caktuar për shkak se është shumë individual. Por për raste të tilla, për probleme të tilla, thjesht ajo ndihma e parë, ai momenti më i rëndësishëm është familja. Se familja është e para ajo që e sheh se kemë ndryshu diçka nuk është në rregull. Se diçka nuk është në rregull me ne. Edhe jo çdo piklimi joni, jo çdo dëshpërimi joni, duhet të klasifikohet si një çrregullim apo si një smutje. Këtu është me rëndësi që ta marrim atë hapin e parë. Hapi i parë është gjithmonë te shëndeti mendor është ballafaqimi me vetveten, edhe sa e kem atë guxim me u ballafaqu me vetveten. Ne nuk pritojmë as fakt me shku te një parukier, me i kalu një orë gjys për me u duk bukur. Ndërsa shumë vështirë kem që ta marrim mendimin, ta marrim një ndihmë apo një mbështetje, një përkrohje për me undim mirë. Dhe kjo është. Mandej, është shkalla e stigmatizimit, është ende shumë e lartë tena. Dhe te psikiatri shkojnë vetëm ata që janë të smutë psiqike, dhe shpesh herë është të klientat se janë prirur me më trajtu, apo me më pa si psikolog, se si psikiatr, se e marrin që i psikiatri është për rastet matron. Gjënë të i kalu vitet e 70-a, 60-a, 70-a, kur trajtimi ka qenë spitalor, kur janë trajtu kryesisht të smurt kronik psikiatri. E tash mundemi, është një kohë kur kemi ja potencial njerëzor, që të punojmë shumë atë për në parandalimin e këtyre problemeve të shëndetit mentor. Doktor, me qenë se tha që fillimisht familja ka një rol shumë të rëndësishëm, në sjellje ndaj personit i cili për një kohë është duke kaluar momente të vështira dhe është duke përjetuar me stres një situatë ose ka përjetuar edhe gjendje ankthi. Si duhet të veprojë familja në këtë rast? Edhe mandej si funksionon ky zinxhiri? Ka raste për shembull kur kërkojnë ndihmë nga mjeku familjar, pastaj referohen tek specialistë fushës?
Po, familia është e para, nuk është ndër më të rëndësishme. Është qelësi. Aty fillon çdo gjë. Si të reagoj familia. Nuk ka nevoj familia me neglizhu me përnaj se s'ki kur gjatë, kalon. Por familia duhet të jetë mbështetëse, edhe për krahëse për personin në momentin kur fillon me përjetu një stres më të lartë apo një gjendje tankli. Aty është mbështetja edhe për krahje. Kjo më sandej njësoj për cilët edhe në mjedisin tonë social, edhe në vendin e punës. Çka është të shumë e rëndësi? Shumë e rëndësi se shpeshherë këta persona fillojnë të ndihen vetë. Sa askush nuk po i kupton, edhe nuk ja blen me kërku prej tjerëve një ndihmë apo diçka tjetër. Ajo ndjenja e vetmisë, edhe nëse mënda një dhomë janë edhe vetë, ajo prapë ndihet vetë. Kjo ndjenja e vetmisë ka këto një dhimbje të madhe, e cila nuk te i kalohet me analgjetik. Së është një vujtje shpirtërore. O shumë e rëndësi aty në personave me qendi ku shofër tyre edhe ata me kuptu se nuk jonë vetë. Se do të ata i kalojnë një gjendje zbashku. Ajo e rikëthen në një mas atë vetë besimin edhe vetë blersimin që fillon personi t'i bëj hapat e parë në t'i kalimin e asaj gjendje. Ashtu që unë e parimisht tomë nuk ka shëndet mendor pa familje. Se familje është shumë e rëndësishme. Edhe të rastet kronike, të cimut kronik me skizofreni, në gjithmonë e kërkojmë një aleat të mbranda familjes me cëllën punojmë, se qëllimi jonë si institucion është që ti fuqizojmë, ti përkrahim, ti mbështesim familjet në ofrimin e ndihmës për pacientin tonë. Atëherë, ashtu që e krijojmë një aliancë bashkë me familjen në të mirë të pacientit. Ashtu që kjo pjesë është shumë e rëndësishme. Dikush mund t'i drejtohet mjekut familjar. Kohëve të fundit jam duke u munduar të filloj një fushat që tani kemi mjaft psikolog. Po, për deri sa dikur është diskutu shumë numri i vogël. Pas luftës ne në shuplakën e një dore kemi mujtë me numru numrin e psikologëve klinik që kam punu në Kosovë. Dërsa sot ka shumë ma shumë. Kemë tash në UPO është hape dhe psikologjia klinike. Kemë një numër të matë të psikologëve klinik. Tani e kemë gjeneratën e dytë të specializëve të psikologjisë klinike. E kjo fushat konsiston në faktin se duhet kuptu se psikologu e ka vendin edhe në mbrojtjen parsore shëndetsore. Që të mos trajtohet në si shërbim specialistik që me ligjin e shëndetsisë dhe shëndetit mendor është si shërbim specialistik. Po psikolog të kenë hapsirën e vetë edhe në nivelin e mbrojtjes primare. Ashtu që do t'jenë në të kuptimin filtri i parë dhe rastet sëllat kanë nevoj për një trajtim medikamentos, referohen të psikiatri. Ashtu që veç fillon maherët kujdesi, rastet sëllat të i kalohen me një mbështetje, me një përkrahje psikologjike, s'ka nevoj për një trajtim ma thellë. Edhe kjo është shumë e rëndësi nëse arrim që psikolog t'i kemë edhe në nivelin e mbrojtjes parsore, shëndetsore. Kjo do t'jetë një fitore shumë e madhe sa i përket shëndetit mendore. Dhe duhet me e kuptu një gjë shumë të rëndësishme. Se trajtimi në institucionet spitalore, duke përfshi klinikën e psikiatrisë, repartet, departamentet e psikiatrike në spitalet, rajonali, e kanë një rol tjetër. Ndërsa shëndeti mendor në komunitet është një fush të cishë tjetër. Përshka këse mirët me promovimin e shëndetit mendor, mirët me psikoedukim, mirët me trajtim, edhe me përcjelljen e rasteve
edhe pasi të lirohen prej trajtimit spitalor. Edhe këtë fush duhet të zhvillojmë. Po shpresoj që do të përkrahet ideja e juaj. Po shpresoj edhe unë edhe kjo. Meqense përgjithësi stili i jetesës edhe gjithçka sa i përket krijt fushave të jetës varet nga shëndeti mendor, do duhej përkrahur. Po doktor, meqense tash jemi në sezonën e vjeshtës, ka për shembull persona të cilët më vështirë i përjetojnë këto ndryshimet edhe nga stina në stinë? Po. Për shembull shiu ose një mot i vranët, ndikojnë këto pastaj tek personat po, që për shkak se mundemi thonë që janë pak si të gatshëm? Po, më thëmë që gullime apo periuda stinore, ku ndikon për shembull vjeshta dhe pranvera e në periuda kur ka ma te për rria qarrimin të smut kronik. Është një periud. Më thëmë dhe edhe të njerëzit e zakonshëm, ju e kini vrejt se kur zgjoheni në mëngjes është ende tërë, vrant, thjesht nuk ka një disponim edhe një vullnet për punë. Për shkak se niveli i serotoninës bjen. Dhe kjo është arsye pse mandej bjen edhe disponimi se ne e quajmë si një hormon i lumturisë. Edhe kur keni një nivel më të ulët, normalisht edhe vetë disponimi jon do të jetë në një nivel matur. Të ndërsa vera edhe dimri, niveli i serotoninës është më i lartë, edhe pse gjatë dimrit thojmë është top të vrant. Jo, përshka këse kemë borën edhe bora i reflekton rrezët e djelit, ashtu që niveli i rrezëve të djelit është shumë më i lartë se kur është shumë vrant edhe kur ka mjeku. Mirë shumë. Po personat të cilët janë për shembull më të predispozuar për me përjetu stres më shumë ose depresion ose ankth, a ka këtu, a luajnë rol për shembull edhe mënyra e jetesës? O shumë e rëndësime e pas një një tregu të jetesës. Unë e fola fillimisht për gjumë. O shumë e rëndësi që kemë një orar të qumit. Edhe dita fillon në mëngjes me agun e djelit. Ashtu që sa më herët e fillojmë ditën, do të ndihemi shumë më mirë. Po sa që rrisht, kur ja kryojmë vetës atë mundësi, që në mëngjes 20-30 minuta dalim edhe qëtisim. Fillimisht na duket si detyrë shtëpie, pak heron, por në momentin kur fillojmë aplikuar çdo ditë, edhe atë ditë që nuk mundemi me dalë, do të ndihemi se diçka po na mungon. Edhe ai relaksim i mëngjesit na bën diku deri 5-6 mbasdite, ashtu që jem shumë më të relaksuar gjatë ditës nëse e kem bërë një hecje të mëngjesit. Disa individ janë të prirur. Është puna se një pjesë e personave kanë një shkallë shumë matur të besimit. Edhe këtu fillojnë ato problemet edhe dilemet. Masë ndërë më nësëmë se ka edhe predisponime genetike, që është faktori trashigus, por gjitha këto me një kujdes ma tepër për vetë vetën, me balafaqim, me vetë vetën, jo është diçka që mund të kalohet shumë më lehtë. Mirë, edhe një pyetje tjetër, doktor. Personat e cilët hynë në terapi medikamentoze, të me thënë që gjendja e shëndetit mendor është rënduar, me një kujdes të shtuar, këta persona me një trajtim të mirë mund të dalin nga medikamentet edhe të kenë një kualitet jetës të mirë, tash varësisht ti përjashtojmë disa smundje kronike, për shembull të skizofrenia. Asnjëherë nuk pretendoj se do të shëroj diken prej skizofrenisë. Por qëllimi i punës është që të funksionalizohet individi dhe të jetë i gatshëm për një jetë të pavarur. Edhe marrja e rregullt të terapisë nuk është një handicap. Si kurse një diabetik që me është do mëngjes. Një sëmundje kronike tjetër. Një sëmundje tjetër kronike.
është normal. Ndërsa kur flasim për personat qoftë që kanë përjetuar një traumë, si çrregullimi pas stresit traumatik, qoftë çrregullimi që shfaqen pas një stresit akut, depresionet e leta, s'po plac për depresionin madhor. Asnjë mjek nuk është i predisponuar që ta fusë diken në ilaçe për ta njëjtë. Se kam vrejtë që ekziston një ndrojtje tek njerëz që kanë që përjetojnë stres ose ankth dhe që kanë nevojë për trajtim, thonë nuk dua të hyj në medikamente se mandej është shumë vështirë me dal. Këto është edhe problemi se jo rallëherë vin individ që kanë lexuar shumë në internet, kanë marrë një numër të madh të informatave të cilat nuk din t'i klasifikojnë edhe t'i sistematizojnë edhe krijojnë një frikë prej ilaçit. Ajo është mungesa e besimit të terapeutit. Se se cili mjek e krijon një plan të trajtimit. Se cili mjek kujdeset që një klient mos krijojë bashkëmëri në ilaç. Ka ilaçe që cilat krijojnë një bashkëmëri shumë të madhe. Është fakt. Por nëse një ilaç përshkruhet edhe jeni vazhdimisht në kontrollin, mbikëqyrjen, përcjelljen e atij mjekut, atëherë nuk ekziston ai rrezik i krijimit të një bashkëmërisë. Ku qëndron problemi? Nëse një herë keni shkuar te një psikiatër ju ka dhënë ilaçe të cilat ai vetë din se krijojnë bashkëmëri. Edhe ju nuk shkoni në kontrol. Nuk vazhdoni me e përcjell vetë. E shihni se po ju pëlqen ai ilaç dhe atëherë vazhdoni me e marr vetë deri në momentin kur e shihni se nuk mundeni më. Ashtu që gjitha ilaçet që merren në mbikëqyrjen e një profesionisti, nuk duhet me pas frikë se do të krijojnë një bashkëmëri. Ka plot raste kur vjen klienti me dhe diagnoza të ndryshme që lati ka lexuar dhe gjatë leximit është ai sindromi studentit mjekësisë se kalon në përgjitha smundjet që lati i mëson, lexojnë edhe vinë me një listë prej 10 ose 15 diagnoza. Njëjtë kalon edhe në studio. Edhe thonë, doktor, cëllën prej këtyre smundjeve e kom edhe normalisht gjatë leximit gjithmonë ne gjejmë diçka të vetë, se me marrë kuptimin absolut a jemë të gjithë të shëndosh. Atëherë është ai kufini që është e shëndosh, që është e smut. Por kufini ma i mirë është ajo sa jemë funksionale dhe ajo të regon. Një shëndet i mirë me ndorë në populat të punëtort, përfitimi është se do të kemë një shtres të punëtorve shumë funksional. Edhe do të munden me kontribu shumë më tepër. Në anën tjetër e kemë populatën e gjëre cila do të ndihet mirë edhe nuk do të shpenzon shumë ilaqë. Por problemi është ne kemë probleme edhe me abuzusit e substancave narkotike. Ne në Kosovë nuk kemë asë një qëndër. Këtu edhe disha të ndalën pak, po me qenë se nuk nga premton koha, është shumë teme gjërë kjo për dëruësit e sidomos po, kemë edhe demensat, medikamenteve qetësuese, të cilat edhe blihen në shumë raste pa recetë, po edhe konsumohen si, pa kontrol. Sin tregë pembe. Edhe konsumimi është po ashtu pa kontrol, por e kemë edhe një problemi që ligjit një pjodhe, po na vjen në rritje shtimi i numrit të rasteve me demencë. Nuk kemë asë një institucioni që li do t'ju oproj, se për një familjë është shumë vështirë me mbajt një cmut, një kujdes. Kemë mungesën e kujdesit paliativ për cmurët në fazën terminale. Kam mjaft që bëhet, kam mjaft pun, nuk jam dhe fetis se prej 2023 kem arrit mjaft shumë, mundem me thonë se pas pak modesti se shëndeti mendorën komunitet e kem atë mirin në regjion.
E kjo vje mirë, po asnjëherë nuk duhet mjaftohemi, ja? Për çdo shqetësim që kemi, nuk duhet të ndihemi keq, kërkojmë ndihmën e profesionistëve në rast psikologut, neuropsikiatrit, varësisht prej nevojave. Të falenderoj shumë, doktor. Shumë ose mjaftoni për kraje edhe një mbështetje për me u te kalu një vështërsi. Faleminderit shumë për kohën edhe për krejt këshilla që i keni dhënë për gjatë kësaj bisede. Ishte knejtësi, faleminderit.